Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Angina pectoris është një smundje që identifikohet kryesisht me simptomat e saj kryesore, vetë termi vjen nga latinisha dhe do të thotë dhimbje në gjoks. Angina shkaktohet nga një reduktimi përkohshëm i furnizimit me gjak në zemër. Gjaku mbar të oksigjenin e nevojshëm për indet e muskujve të zemrës për të jetuar. Nëse qarkullimi gjakut është i pamjaftueshëm, krijon kushte për ishemi. Rrjedhja e reduktuar mund të shkaktohet nga një ngushtim kritik i arterieve koronare, kështu që kur ka kërkesa të shtuara për oksigjen nga indet e zemrës gjatë aktivitetit fizik, të ftohtit ose stresit emocional, në fakt nuk ka furnizim të mjaftueshëm. Kjo ndodhë më shpesh për shkak të pranisë arteriosklerozës koronare, një smundje që përfshin muret e enve të gjakut për mes formimit të plakave me përmbajtje lipide ose fibroze, të cilat evoluojnë drejt zvoglimit progresiv të lumenit ose drejt ulqerimit dhe formimit të papritur të një mpiqje mbi pikën e lëndimit. Kushtet që favorizojnë zhvillimin e arteriosklerozës janë pirja duhanit, diabeti, hipertensioni dhe obeziteti. Angina pectoris zakonisht manifestohet si dhimbje gjoksje papritur, akute dhe kalimtare, rëndhimi në gjoks dhe gjymtyrë të sipërme, ndjesi shpimi gjelpërash ose dhimbje në të njëjtën vend, lodhje, djersitje dhe vjellje. Simptomat mund të ndryshojnë shumë në intensitet dhe kohëzgjatje nga individi në individ. Çdo angin është një sinjal alarmi sepse mund të pasohet nga një infarkt i miokardit. Për pasoj, çdo rast me dhimbje të krahorit me origjinë të papërcaktuar duhet detyrimisht të konsultohet nga mjeku. Pra angina pectoris do të jetë tema e këtij emisioni, ndërsa bashkëbiseduese kemi doktor Agron Qerimin, kardiolog intervent. Doktor Qerima, mirë se erdhët në studion e Radio Kosovës. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjetëm. Pra do juhet jemi përcaktuar që të flasim për një smundje cila për fat e keq është smundje e shpeshtë dhe mjaftën. Mund të ndoni për fillim disa fjalë se ç'është ose çfarë smundje është angina pectoris? Angina pectoris është një gjendje, kondicion mjekësore, cila realisht rrjedh prej disa fjalëve latine që ka marrën, domethënien, prej asaj që pectoris, domethën gjoks, dhe angere, domethën si shtrëngim, rrotullim, rëndim i gjoksit. Domethën nuk kupton dhimbje që manifestohet për shkak problematikave mjekësore, edhe shfaqet manifestohet me dhimbje të gjoksit. Parafërsisht, simptomat janë të ngjashme me infarktin akut të miokardit. Po, çka e dallon angina pectorisin nga infarkti? Angina pectoris është gjendje paraprirëse, e cila mund manifestohet për kohë të gjatë, nuk do të thotë që më njëherë do të manifestohet sikur infarkt miokardi, sepse infarkti miokardi nuk kupton kur është mbyllur një anë koronare, për shkak efekteve të gjata të manifestimit aterosklerozës, domethënë gërçërosjes, mbylljes, yndyrosjes së anëve koronare që furnizojnë muskulin e zemrës, për shkak se dihet muskuli i zemrës është pompë e cila furnizon me gjak gjithë periferinë, organizmin tonë në tansi, po asoj duhet edhe furnizim vetanak me gjak. Edhe në situata afatgjate, atëherë do të kemi rezultatet e një angine pektorale, edhe e cila manifestohet, do të thonë, si angine sforcimit e fortit, fizik, angine cila manifestohet gjatë natës kur neve të bim në gjumë. Angina tjetër që quhet angina paqëndrueshme, ky veç është në stad më i avancuar, edhe një anginë e qëndrueshme në fazën kur vazhdimisht manifestohet në sforcim fizik. Edhe ka anginë cilat manifestohen apo neve me disa nomenklatura më të vjetra i kemi quajtën anginë de novo, kur me një përdorim të terapisë ato situata të anginës janë qetësu, po nga një herë mundet me nëndodhën që të shfaqet angina edhe pas konsumit të ushimit, në më dhëmë post prandjara angina, edhe në manifestim më të rëndë fizik që manifestohet në ndryshimin e klimës, të ftoft
qartit, të nxehtit, e kështu me radhë. Duhet të situacione të timës. Po, cilat moshat zakonisht godet kjo smundje? Moshat kryesisht më të shtyme, janë moshë më të shtyme, për shkak se angina pektoris manifestimin e saj fillon të jap për një kohë të caktume që shkon gjithmonë duke u ngrit. Ato pllakat yndyrore fillojnë një nodus, nuk zhvillohen më njëherë, ato fillojnë nga rarë nga rarë. Për arteriosklerozën? Arteriosklerozën, po. Arteriosklerozën fillon zhvillohet me kohën, edhe gradualisht fillon edhe mbyllen në gjokot, sa që në një moment, për atë që përmendet ju ma herët, vje edhe drejt e infarktit. Apo manifestohet me situata tjera të cilat kanë të bojnë me hipertensionin e pamjekun, të vëdhonë në nënkuptan kur neve kemi mri në situata kur kemi diabet, konsum të i për të duhanit, bipesh, sot jeta sedentare ka sjell një efekt po ashtë të shtum të manifestimit smundjeve kardiovaskulare, si që dini sot smundja kardiovaskulare është smundja dominante që përfshin bati me 60%. Po, jeta sedentare, masande është stresi, sot gjithë neve, moshat e reja, kanë ambicie për jetën e tyre, ndërsa gjatë rrugëtimit tyre dalin shumë probleme, e përmenda jeta në tavolin, jeta sedentare, dhe konsumi i pa kontrolum i ushqimeve, i pa rregullt i ushqimeve, konsumi i yndyrnave të dëmshme që ne konsumojmë sot për sot, ka orë në një situatë kur protokollet e ndryshme, karbohidratet apo sheqenat, drumrat, janë duke i barazu me yndyrna shazore. Edhe mbi pesha, mos aktiviteti mjaftu shumë fizik, shumë mosha të reja, sot shohim që neve përpara në popullatën tona, traditat e tona të qoftë edhe të ushqimit, po sidomos të angazhimit fizik kanë qenë më të rregulluara. Sot mbi pesha është faktor sa që në botë mohis po llogaritet si smundje apo si një lloj pandemie, edhe gjitha këto sjellin deri te një pasojë ku neve do të na manifestohet dhimbja e gjoksit me kati formësime të ndryshme ose lokalizime të ndryshme në kafazin e krahurit. Sepse jo çdo dhimbje e gjoksit është karakter kardiovaskular. Edhe smundja e gjoksit nuk kupton një diagnostikim shumë të thukt, sepse mund lëshohen shumë herë gabime. Ka ndodhur që njerëzit kanë konsultuar mjekun me frikën për dhimbje të gjoksit, kanë pas probleme nga trakti gastrointestinal. Kanë manifestuar probleme të dhimbjeve që neve i quajmë rajonin epigastrik apo të luktit, e neve kemi gjetë aksidentalisht pacientat që kanë përjetuar infarkt. Vinë rastet e tjera kur mendojnë që kanë ftofje apo muskulare, pra kemi gjetë në situata kur njerëzit kanë përjetuar infarkt. Ju përmenda ma era që kombinimi i smundjes kardiovaskulare me smundjen e diabetit, ajo vjen në një stat ku ne vetë shohim shumë të dëmtuara të endë koronare. Unë mirem ekskluzivisht me problemet e intervencave në endë koronare, edhe diabetikt janë shumë të prekur nësa i përkes smundjes kardiovaskulare. Sa që janë kategoria më rrezikuar. Po, kategoria më rrezikum, se si që përmendëm, neve pacientët të cilët manifestohen me dhimbje të gjoksit, me lokalizim në drasën e gjoksit, sa që pacientët hapin shuplakën e dorës, jo me një dhimbje që prekin me një gisht, thot manifestohet në drasën e gjoksit, dhimbja e cila përhapet në qafë, sa që nga njëre mpin dhëmbët, manifestohet me përhapje në shpatula, me në të dy kratë, thot që sa që nuk mund të lëviz. Pacientat kanë angin, edhe manifestohen edhe aty janë disa kategori të klasifikimit anginës pektorale, kur angina pektorale manifestohet vetëm në aktivitet fizik. Edhe masi mandej në sa metra pacientit i duhet të pushojë. Gjatë sforcimit fizik. Po, disa të tjerve ju manifestohet edhe në qetësi. Ajo është një stad më i avancuar.
edhe në aktivitet fizik domosdoshmërisht që rritet intensiteti i dhimbjes, edhe shpërndarje lokalizimit e gjitha këto. Edhe ka raste të tjera që i përmenda manifestohet mas konsumit ushqimit. Angina pektorale, shumicën e herave të rasteve lajmërohet në mëngjes. Posa zgjumi për gjumit, fillojmë aktivitetet edhe shohim që neve kemi veç se probleme të dhimbjes së gjoksit me përhapjen mes të shpatullave kështu me radhë. Edhe lokalizimin, të cilin neve shohim kur bëjmë diagnozën tashti të anginës pektorale, që kemi disa mekanizma kur pacientat veç kanë dhimbje gjoksit, ajo është një alarm që duhet sa më shpejt të lajmërohen tek mjeku familjar. Edhe mjeku familjar së bashku mandej nëse kanë ato probleme në diagnostikim, atëherë do të kërkojnë domethënë ndihmën e kardiologut, specialistit i cili mirret me këto probleme. Dhe sa është i vështirë diagnostikimi i kësaj smundje? Po, çfarë ulëmtime duhet bërë që diagnostikohet që sakt një person vuan nga anginë? E tashti neve thojmë një anamnezë marrën mirë nuk kupton 50% të diagnozës. Neve fillimisht kur të ofrohet pacientit të mjeku, kemi metodat që fillojnë prej aty në më thjeshta edhe dal nga dal e marim pacientin edhe përpunojmë. Kur lajmërohet mjeku, mjeku sidomos do të bëj të parën që sot nuk ka thuja se as një ambulant, qoftë në si cilën mjekësi familjare, që nuk do të mbasim tensionin. Vetëm rritja e tensionit larë nga njerë që është rezistent në terapi, nuk kupton që mund të ketë diçka edhe probleme kur manifestohet pacienti me vlerat në alta tensionin, me dhimbje të gjoksit, me këto karakteristika që i përmendja të përhapjes të intensitetit, edhe përsa po ndalë dhimbja, se gjithmonë dhimbja neve vlerësojmë kur në aktivitet fizik në ushtu intensiteti, atëherë me pushimin e pacientit, ku ndalët pushon edhe ullët intensiteti i dhimbjes, atëherë kjo tregon që në dërgon ka drejtimi i smundjeve kardiovaskulare. Në ambulancë do i bëjmë njëherë një elektrokardiogram, që ne vequm EKG. Sot, me EKG, shohim ndryshimet bazike të çrregullimeve të ritmit të zemrës, edhe shohim manifestimet e ndryshme nëse kemi karakter të iskemis. Se, e spjegova pak më herët, nuk kupton kur ena gjakut nuk është duke furnizu miokardin mjaftushum. Edhe kur nuk është duke furnizu mjaftushum, ndërsa organizmi ka kërkesa për furnizim të gjakut, atëherë neve do të na ndodhen disa ndryshime në metabolizmin e gjakut, kur neve do të na rritet acidi laktik, i cili është kompetent për ato që manifeston dhimbje të gjoksit. Edhe do të na detyrojë neve të pushojmë, se përndryshe intensiteti i dhimbjes vetë sa shkon e shtohet. E tashti, nëse në EKG kemi ndryshime të çfarë do lloje që do të kishim me dërgu ka smundja iskemike e zemrës, atëherë neve automatikisht do kërkojmë prej pacientit që të bëjnë analiza më të thukta, ku neve do të shohim profilin e yndyrnave në gjak, ndryshimet të tjera, apo edhe ndonjë ndryshim akut iskemik, me cilin neve kemi disa lloje të enzimeve të cilat i bojmë edhe shohim nëse ato veç kanë mbrinë në qarkullim të gjakut. Që i kemi troponina, CKMB, kemi mioglobinën e kështu me radhë. Nëse edhe këto na dalin vlera të larta, atëherë na veç kemi për anginë paqëndrueshme. Domethënë anginë që neve e quajmë në disa raste që dërgon ka sindroma tashti akute koronare. E në sindromën akute koronare përfshihet aty, domethënë gjendja ku na e quajmë non-stemi, ku nuk kemi ST elevacion. Atëherë këto ndryshime nuk kuptojnë që mund të kemi mbyllje shumë signifikante të enës së gjakut, por nuk kemi ende mbyllje totale. Edhe tjetra gjendje është ajo kur e quajmë neve infarkt, akut miokardit apo stemi. Stemi nuk kupton që është bloku në tansi, në nivele të ndryshme, një enë koronare, varësisht prej lokalizimit apo grupe elektrodave që neve i kemi ngjitur në për EKG. Domethënë pozicionime që kur ne i bojmë incizimin e EKG-s. Nëse kemi këto dyshime, atëherë
që neve po na ndodh diçka, jo pak manifestive, kemi metoda tjera diagnostike që quhen jo intervente. Atëherë nuk kupton realizimi stres testit koronar, treadmill apo test rokës, ku neve do të ecim edhe ajo ka një protokoll të veçantë në cilin përshpejtojmë hapat edhe rrisim pjerësinë në interval kohor. E tash, ergometria, ku neve ngarkojmë, do me thonë zemrën tonë, atëherë nëse nuk kemi pengeqe, plaka yndyrore, cila ka vështërsu qarkullimin, edhe nuk funizon muskulin e zemrës mjaftushum, atëherë do të na manifestohen pravë ndryshime në EKG. Stres testi koronar ka specificitet dhe sensitivitet, do më dhënë saksi, dikun 70%, se mund të ndali raste rrejshëm pozitiv, rrejshëm negativ. Moshat e reja kanë muskujt periferik më të angazhu, edhe do të mund të ndali rezultate, nuk i kemi 100% të rezultate që neve do të na jepnin një kahje të kjartë, se ka edhe ku edhe në çfarë mase kemi edhe nëse kemi tentë të dëmtume. Por, kemi edhe procedurat të tjera sot në të cilën, sidomos kur nuk kemi furnizim të mjaftushëm, që neve do të bëjmë sintigrafin e miokardit, e shohim viabilitetin e muskulit, kontraktilitetin, furnizimin, edhe ajo është një ndihmës. Ma ndaj kemi ekokardiografi, në cilin me ekokardiografi, neve do të shohim strukturën e përgjithshme të muskulit të zemrës. Do të shohim dimensionet, do të shohim kinetikën, se në bazë të zonimit të vetë kuadrët aparatit e ekokardiografis, neve dim indirekt në si cilën zonë ku kemi, do më thonë, kontraktilitet të ullën, hipokinezion në e qurë në latinisht, apo akinezion dhe diskinezion, ku veç në fazat ma avancume ka dëntu një zonë kur ena e gjokur nuk ka funizu mjaftu shumë, edhe shohim ngecje në kontraktilitet. Mandej do të vlerësoj me ekokardiografi, po ashtu valvulat e zemrës, edhe kështu me radhë do të nxjerrim një përqindje në që neve e quajmë fraksionin godit health apo fuqin e muskulit të zemrës. Edhe ndodhë që nga njëre indirekt neve do të shohim se në çfarë mase kemi të lëndum muskulin e zemrës. Kjo do të thonë do të na ndihmoj neve në çdo etapë veç ta përafrojmë të përforcojmë diagnozën tonë. Kemi edhe një tjetër që quajmë një angiocitet koronare në disa raste, kur kemi një dyshim jo të bazuar shumë të madh se do të kemi ndryshime në end koronare. Quhet angiocitet koronare, angiogram, me futjen e kontrastit që bëjmë incizimin e damarëve të zemrës. Ajo bëhet në atë fund që neve jepim një kontrast, po ka të metat e veta se ajo bëhet në dinamik. Ndërsa CT-ja bën incizime të prera të enve të gjakut, edhe dhe duhet neve të ullim shumë ritmin e zemrës për të marë incizime sa më të mira. Gjithmonë mund të lirohen edhe gabime. Por, standardi i artë në diagnostikimin e enve koronare, të cilat janë veç përzese për këtë anginën pektorale, standardi i artë të ne edhe gjithku në botë është angiografia koronare, apo në popullat njëhet koronarografia. Me koronarografi, neve me futjen e një kontrasti, agenti i cili është radiopak, neve kur fusim kontrastin në janë koronare, me hypa special, neve shohim 100% enë mbrenësin e saj, edhe vizualizojmë ndryshimet e ndryshme në të gjitha enët koronare, kemi dy enët madhore koronare, enën e djatë koronare, enën e majtë koronare, trungun kryesor koronar, edhe degzimet në të cilat prej trungut të majtë, që kanë peshën e dy të rejtrave të funksionimit të zemrës funizimit, që kemi degën e përparme, degën e pasme, degë tansore,
neve vizualizojmë edhe me këtë standard të artë vim në një konkludim që një enë koronare është e prekun, ka plak indyrore në nivellet të caktume edhe neve në bazë të përqinjes kemi aparaturat së speciale që masin përqinjen e mbylljes së enës së gjakut. Edhe nëse kanë kalu në një mas të caktume ku neve kemi për shembo ndryshim signifikant të enës së gjakut, varsisht për pozicionimit dhe kemi në më thonë sa ma proksimal që tjetë ngushtica e enës së gjakut, rreziku është më i madh që nëse ajo enë të gjakut mbyllet të marrë një rajon më të madh e të bllokoj furnizimin e saj. Edhe më tutje jeni në shëndërim e emisionin stetoskop në kuadrët të se cilit sot po flasim për smundjen e zemrës angina pectoris. Bashkëbiseduos në këtë temë e kemi doktor Agron Qerimaj, internist, kardiolog, intervent. Doktor Agron, dihet se pas diagnostikimit dihet një fazë re që është shumë e rëndësishme, pra është trajtimi. Si bëhet trajtimi i personave me angina pectoris? Trajtimi i personave me angin pectorale do të fillojë një herë që popullata jonë do të kuptojë që neve do të ndryshojmë stilin e jetës. Duhet më shumë aktivitet fizik. Duhet kemi kujdes në ushqim. Të ulim peshën tonë. Është standard në të cilin është të paktën e nevojshme që neve të kemi ushqimin e rregulluar mirë. Një jetë dieta mediterane, së më shumë konsum i perimeve, pemve, frutave. Të largojmë së më shumë ushqimet tona cilat neve i quajmë tradicionale që nuk kuptojnë shumë drumra. Drumra, ushqimet, ëmbëlsirat, me karbohidrate neve duhet shmangin. Edhe duhet kemi kujdes të konsumojmë sa më shumë perima, të kthehemi ushqimeve tradicionale që na kanë përgatitur nëna gjyshe tona, që të konsumojmë sa më shumë gjella në bazë bimore. Sallatat e ndryshme, ajto që unë dieta mediterane, edhe neve duhet t'i kushtojmë rëndësi aktivitetit fizik. Është e domosdoshme të paktën 5 herë në javë, të paktën 30 minuta aktivitet fizik me hapë më të shpejtum. Nuk i nënkuptojmë, neve punë që bëjmë në për zyre tona, në për shtëpi tona, nëna tona, bashkëshorte tona, motra tona, logarizim punë, neve kemi mjaft aktivitet shtumë në për shtëpia tona, nuk logaritën. Në cilat raste bëhet trajtimi medikamentoz dhe në cilat raste kërkohet intervenimi? Trajtimi medikamentoz neve në ato raste kur nuk kemi ende ndryshime në EKG, po kemi manifestim të dhimbjeve të gjoksit, neve edhe para intervenimit do të fillojmë me terapi medikamentoze. Për shkak se do të kemi kujdes që mos na shfaqet një infarkt i papritur, mbyllje totale, okluzion total i enëve koronare. E tash kombinimi që ju thash më herët, ateroskleroza, hipertensioni, diabeti, konsumi duanit, bipesha, mos aktiviteti fizik të në faktor të mdhaj, madhor, që neve në bëjnë dëmë. Edhe neve angina pectorale është manifestim vetëm zemër, endë koronare, po neve me këto plaka indyrore mund të kemi manifestim edhe në endë të gjakut, të qafës e të trurit. Në 60% të rasteve kemi mundësi të shfaqim një sulm edhe për shkak hipertensionin në tru, sesa në zemër që është 40%. Në rastet kur veç manifestohet dhimbja e gjoksit me karakter kardiak, atëherë neve automatikisht mas gjithë analizave, diagnostikimit, neve do të fillojmë terapi medikamentoze. Aty nuk kuptojnë disa ilaçe në të cilat neve do të përdorim ilaçe për hollim të gjakut. Këtu hynë gjithë populata jone njohin aspirinën. Antitrombocitarë, të cilët nuk do të lejojnë bashkimin në atë plakë indyrore, sepse hipertensioni mund të çojë plakën indyrore, e masandej aty shkojnë edhe ngjiten trombocitet, fibrinogen, qelizat e ndryshme, të cilat do e rrisin këtë plakë indyrore deri në mbylljen e saj. Apo neve të parim edhe ilaçe tjera që do e mjekojmë neve tensionin. Kemi këtu një grup të ndryshme që ilaçeve që quhen beta bllokator. Ato beta bllokatorë nënkuptojnë uljen e ritmit të zemrës,
ulljen e sistemit simpatik ku neve dojnë nga dalësuj punën e zemrës. Marja beta-blokatore në baza shkencore është vlerësu se ullë 30% vdekshmërin e pacientave prej problemet ndryshme kardiovaskulare. Kemi një grup të ndryshëm që quhen grupet e nitrateve, të cilat ato nitrate quhen nitroglicerina në vlerat e tensionit edhe do të nazqëroj antegjokët. Ai spazmi se kemi në një kategori tjetër që quhet angina vazospastike, neve do japim nitratet, neve do japim antagoniste kalciumit, verapamilidit, diazemia, amlodipina, që edhe ato do zgjerojnë antegjokët. Do trajtojmë hipertensionin me gjitha ato kategoritë ilaçeve, por do japim edhe ilaçe të tjera që do ulin. Do të thonë neve qunë ilaqe kundra indyrës lartë në gjak, që qunën statine, po statine do të auli nivelin e indyrëve në gjak, edhe do të balë në nivel të dëshirushum në ato vlera që do i përcjel miku jonë ai që në përcjel këtë gjendje. Po kur gjitha këto nuk e japin efektin e dëshirum, atëhere kemi do hymë në ato procedurat diagnostike, po mande edhe intervenuse, që quen dyhyrje kirurgikale, intervente, agresive në antegjokët. Edhe, më përpara, ka qenën shumë më të avancuara edhe dhe disa nuk kanë evalu procedurat e reja të kardiologjisë invazive. Përpara njerëzit, çdo intervencë është dhe të bëhet bypass. Tot në 95% të rasteve, bypassi i ka hapë rrugë procedurat e reja të kardiologjisë intervente. Ajo nuk kupton realizim e koronarografisë si standard i orë për të evalu viabilitetin, kalushmërin, plakat indyrore të arterive koronare. Pra tash është evidente se rastet më të shpeshta bëhet stentimi. Çka mendoni për këtë metodë, nga se është një prej metodave pak më të reja se sa këto tjera? A është treguar efektive apo si që ndron punën? Kardiologjia invazive mund të themi shumë lirisht që ka zhvillim më të hapshëm. Kardiologjia intervente sot është revolucion në kardiologji, jo vetëm të ne, po është gjithkund në botë. Kardiologjia intervente sot është bërë edhe thjesht të realizohet. Më përpara kanë qenë kateterat më jo adekuat, sot janë një mori të kateterve të cilë neve realizojnë koronografi. Më përpara është bërë koronografia me akses femoral, me cilin është dorë të vendosën feshat të ndryshme në këmë, sot bëjmë me akses radial apo degë edhe më të vogla prej që manifestuar në arterin radiale apo ulnare, edhe pacienti me një anestezion lokal, bëmë koronarografin për shumë pak kohë shumë të shkurt, edhe me një saksi të madhe vlerësohë ena koronare. Në basë asaj, nëse kemi veç enë signifikante, lezione, mbi 70% që manifestohen edhe me dhimbje gjoksit, atëherë pacientit i propozohen vendosja e një stenti, një spirale, një unaze metalike, e cila sot përpunohet prej materialeve lëgurave metalike, edhe të tjera që janë shumë pak të ndihshme edhe nuk bëhet refuzimi i tyre nga organizmi. Do të thonë vendosja e një stentit, hapja me balon, vendosja e stentit, tërheqen mjetet e ndryshme edhe pacienti mas saj, neve ju themi që do të përjetoj një stil të ri të jetesë. Do thotë kualiteti e cilë e tyre persona është... Do rikthehet, në normalitet. Në normalitet, pacientët mas një kohë do të mund bëjnë edhe aktivitetin fizik, edhe aktivitetin jetës. Gjitha aktivitetet që para se të kemë. Po, edhe të sportit, edhe kështu më kratë. Doktor, jemi praktikisht minutat e fundit e misionit. Ndo është të në pështetepër që të klasim për
preventive. A ka mundësi që të prevenohen paraqitja e këtyre smundjeve? Po sigurisht që ka mundësi. Për atë arsye neve do duhet që në moshë të re, se sot kemi raste në edhe të moshave shumë të reja, që nuk ka qenë kjo vit te ne aq e shprehur. Sot kemi pacientë që edhe moshën 20 vjeçare, 25 vjeçare përjetojnë një infarkt. Fillimisht neve do duhet ndryshojmë stilin e jetës. Kjo nuk kuptoj, përmendëm edhe pak më herët. Neve duhet të kemi kujdes në ushqim, të zgjedhim ushqimin. Ushqimi i zgjedhur nuk më kupton ushqimi i shtrejt. Ushqimi, perimet, pemë, frutat janë ushqimi më i lirë. Dinamika e jetës ndoshta i imponon një formë tillë të ushqyerit, nga se njerëz nuk kanë shumë kohë që të shkojnë të ushqehen, t'u përgatisin nënat apo. Po për këtë arsye, moshat e reja neve duhet të edukojmë së më shumë shoqërinë tonë që të kenë kujdes në ushqim, se mandej intervenca është gjithçka më e komplikuar se sa ne të prevenojmë herët. Të konsumojnë ushqim sa më shumë perime, pemë, fruta, gjella, të largohen prej karbohidrateve, të rrisin aktivitetin fizik. Sigurisht edhe kontrollat e rregullta te mjekun edhe te kardiologu, pse jo? Sigurisht, nëse shfaqen, manifestohen ankesat e dhimbjes së gjoksit, atëherë do duhet të lajmërohen te mjekut. Mos e mendojnë edhe neglizhojnë edhe manifestohen masandaj komplikimet të cilat janë të pasgjithshme. Se në shumicën e rasteve, mortalitetit prej smundjeve kardiovaskulare, ato raste që ndodhin vdesin në 50% të rasteve duke shku të mjeku. Do të deri sa të mrinë? Deri sa të mrinë. Gjitha rastet e vdekjes, 50% të rasteve vdesin rrugës deri në akses të mjeku. 25% të rasteve tjera në gjashtrimit në spital, ndërsa 25% të rasteve ndodhin gjatë intervencave në hapjen e këtyre herve koronare në kabinetet e kateterizimit. Doktor, sa është e rëndësishme që të kërkohet ndihmë mjekut me kohën? Do të ka raste për shembull që kanë probleme të tilla por ne neglizhojmë. Edhe vonohen të kërkojnë ndihmën e mjekut me kohë. Po, organizatorët kërkojnë ndihmë te kardiologu. Te kardiologu kërkojnë zakonisht në fazat e vonshme kur kanë provu marrjen e analgjetikëve, kanë provu marrjen e ilaçeve që qetësojnë problemet e luksit. Edhe kur nuk asnjëra prej tyre nuk ka dhënë ndonjë efekt të kënaqshëm te pacienti, atëherë kanë ardhur mas 3-4 endjeve të ndryshme vinë te kardiologu. Po nganjëherë fatkeqësisht neve shohim një që i quajmë cicatriks, një shenjë EKG mënyrë aksidentale që shumë pacient kanë përjetuar infarkt. Ata kur nuk kanë kërku, nuk kanë kërku ndihmën e kardiologëve. Kanë mendu, aj se kam një ftofje, më ka dhimë lukëthi, kam këtë e lasha, nuk janë trajtu, edhe nuk janë egzaminu realisht, knashëm, edhe shohim ato situata të pakandshme që ato mbyllje kronike të enve koronare është edhe më vështirë të sanohen e të hapen. Çdo dhimbje e gjoksit, është mirë që të kërkohet ndihma e fillimisht një mjeku familjar, e pse jo edhe kardiologët. Neve për atë shkak i kemi gjitha mjetet e mundshme të bashkohore të cilat ndodhen në gjithë shoqëritë perëndimore që t'i ofrojmë një pacientit në ndihmë të nevojshme. Neve edhe në Kosovë, unë bashkë me shumë kolegët e mi, krymë me mira raste. Unë në Kosovë krymë 5-6.000 raste në vit në institucionet publike edhe ato private. Edhe e keni fjallën për koronarografi edhe procedura intervente. Unë vetë kam krymë dikon bi 6.000 pacient prej se kam marrë nga 2016 mas një shkollimit tim që kam pasë jashtë vendit, kam bi 6.000 pacient që kam bëhune. Po ashtë edhe gjithë kolegët e mi, disa edhe matë vjetës se une, edhe punohës edhe gjithë ditë, po njerëzit që ditë të thëmë pse sot neve kemi kaq numër të madhë. E para, shumë njerëz për para, kanë ndodhë edhe kanë shku edhe në mënyrë tragjike ka përfundu fati i tyre, pa e ditë kur, se qëfar probleme shka pasë. Sot fatmirësisht moshat e reja vinë kërkojnë më shpesh, bëj një herë, bilet pak të një herë në 6 mujë, bëj një herë në vit, bëj një kontrol, një check-up të përgjithshëm të gjendjes shëndetësore. Të gjitha, analiza laboratorike, diagnostike dhe shohin se si është.
edhe për këtë shkak sot zbulohen pak më shumë rastet e sëmundjeve kardiovaskulare, edhe ofrohet shërbim më shpesh. Marrja e një spirale në anë të gjakut nuk kupton shpëtim. Ofrim, hini, unë i them, ju ka ofru një shansë e dytë për jetë. Po, të cilën, mas andej, na edhe mas procedura e intervente, nuk jemi të kufizum në aspektin shëndetësor, po jemi të detyrum të kujdesim e për shëndetin tonë, e se mo dim situatën tonë, edhe duhet jemi të kujdesim, si në aktivitet fizik, se unë, ju them, pacientave të metë, si të ti kam stentu, tashti, përgjësit i kemi të përgjësmuara. Unë të ja pëshilat më të mira, uzimet më të mira, t'ju përshuj terapin më të mirë, po, po sa del pacienti prej ordinancës e mund t'i hedh e t'i... Të mos i përdorët. Të mos i përdorët. Sepse duhet këtë kujdes. 30% është terapia, 30% aktiviteti fizik, edhe 30% është pushimi. Nëse neve jemi të kujdeshëm, atëhere nuk do japi mundësi edhe hapsirë edhe smundja kardiovaskulare të nata poj. Doktor, nëse nuk keni asgjë për të shtuar, ju falenderoj shumë që ishit mysafiri emisionit Stetoskop dhe i dëshiroj sukses në punën tuaj të përditshme. Faleminderit edhe për juve, knasi, në gjithë pacienteve të mi, ju uroj shëndet, e të mira. Më kanë mua gjithmonë në gatishmëri, jemi i pres për çdo nevojë, konsult, vetëm le të rrojmë. Faleminderit shumë. Ju e punë barë. Të ndërruar dëgjues, me kaq edhe kemi përfunduar emisionin e sotëm Stetoskop. Me ne dhe me ju ishte doktor Agron Qerimaj, internist, kardiolog, intervent. Faleminderit për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni edhe me tutje në valët e programit tonë.